Avokat, si po punon SPAK-u? Në këtë pikë të diskutimit jemi sot. Dhe çfar ka karakteristik mënyra si po hetohet sot në krahasim me mënyrën si po hetohet dje? Në gjykimin tim në mënyrë më të keqe do të mundshme që mund të ekzistojë. Shoh që nuk marrin në konsideratë asnjë prej parimeve të lishmërisë, asnjë parim kushtetues. Është për mua është e dukshme në çdo çështje që un kam paraqitur që mbroj përpara SPAK-ut, që nga faza e hetimeve deri në fazën e shqyrtimeve, shikoj cënime të vazhdueshme të drejtave dhe lirive të njerëzit. Të drejtave dhe lirive të personave që janë hetim dhe drejtave dhe lirive të cilët po gjykata si sillet ndaj këtyre? Certifikon kërkesat e SPAK. Vetëm certifikon, është ajo që thot Rumana. Që në momentet e hetimeve, nga momentet e administrimit të memove, të kërkesave që neve paraqisim, të pretendimeve që neve i ngrejmë gjatë fazës e hetimeve, të veprimeve hetimore të cilën neve i kërkojmë prokurorëve dhe oficerëve të policisë gjyqësore të ndërmarrin dhe SPAK-u është totalisht indiferent. Dukshëm tregon që un kam një agjent time, do kryej këto, do shkoj në gjykatë. Do paraqitesh përpara gjykatës kundrejt një gjykate që ka një vëllim të jashtëzakonshëm dosjesh me një numër të jashtëzakonshëm fletësh secila prej atyre. Un kam një dosje e cila 75.000 faqe, un kam paraqitur një kërkesë me 10 pika në të dhe bashkë me të isha dhe me 10-15 kolegë të tjerë, të cilët po ashtu mbronin afërsisht 30 pandeo. Domethënë, në një situatë të tillë, një gjyqtar i vetëm nuk mundet dot të ketë mundësi fizike, intelektuale, psiqike dhe emocionale që t'i japi drejtim që të gjithë këtyre lloj pretendimeve dhe të ketë mundësi që t'i shqyrtojë që të gjitha për 30 ditë shqyrtojë që të gjitha këto kërkesa dhe pretendime që ne ngrem në mënyrë objektive. A duket qartë të paktën në këtë problematik që ngritët ju, që ngrenë dhe avokat të tjerë, që drejtësia e re, SPAK-u dhe gjykata duan t'i çojnë çështjet dhe dosjet shpejt deri në fund dhe të mos i zgjasi në kohë. Kjo çështje e zvarritje, kjo çështje e respektimit, këtu nuk kemi për të gjykuar. Po, domethënë cili është qëllimi? Ku është jemi për të gjykuar? Shikoj, prokuroria ka bërë detyrë të paraqisë kërkesën përpara gjykatës. Në koncept prokurori është avokati i parit pandehur dhe personin e hetim. Sepse ai ka detyrim që të grumbullojë prova si për akuzën, por në të njëjtën kohë në favor të tij. Gjë të cilën ai nuk e bën. Unë jam në shërbim të atij për ta mbrojtur nga vetja e vet pandehurin dhe personin e hetim. Kjo është e gjithë gjëja të cilën unë bëj gjatë procesit. Që ai mos thotë gjërat pa mend, që mos nxjerrë diçka të pavend, që mos identifikoj, mos japi një indicë që çonte një provë në mënyrë të gabuar, të pavullnetshme. Më kupton, nga dëshira e mirë për të treguar sa më i drejtë përpara gjykatës, aktualisht ne nuk kemi komunikim me SPAK-un. Nuk kemi komunikim formal, ne nuk kemi asnjë komunikim procedural, e cila të bëj dobi hetimit. Ka qenë më mirë përpara? Jo, nuk ka qenë problem. Nuk ka qenë problem. Dhe unë po ju themi statistikë shumë interesante. Çfarë do lloj kërkese që ka shkuar nga ana e prokurorisë, qoftë krimeve të rënda, qoftë prokurorive të zakonshme të rrethëve, përpara gjykatave, të gjitha janë administruar dhe vendimet e pafajësisë, shumë prej kolegëve të mi, për këtë i mbaj mend sot e kësaj dite megjithëse mund të kenë 20 vjet kohë në punë. Pse? Sepse kanë qenë të numërueshme. Të gjitha vendimet të cilët janë dhënë nga ana e gjykatave kanë qenë dënime me burg, kanë qenë dënime me gjop, kanë qenë dënime me shërbim prove, të tjera të tjera. Por ama gjykatat kanë dhënë dënime. Ktu është vendosur e gjithë vëmendja tek procedura gjyqësore. Ku në të vërtetë neve po anashkalojmë atë që këto dosje deri dje nuk kanë shkuar në prokurori. Këta persona nuk kanë shkuar deri dje në prokurori. Pse s'kanë shkuar në prokurorinë e krimeve të rënda që të gjithë këto grupe kriminale? Ku kanë qenë? 3 vjet ka SPAK-u, 3 vjet e gjysmë. 4 vjet bashkë me që kur është themelur. Ku kanë qenë? Këta kanë ushtruar një aktivitet të zgjatë. E tha dhe zotëria këtu që ka pasur një aktivitet të mëpashëm i përpjekje të jashtëzakonshme kundër krimit të organizuar, kundër grupeve kriminale, kundër trafiqeve, kundër krimeve të rënda. Pak më, do me thënë, më qet për zyrtarët e lartë edhe për korupcionin, po kriminaliteti më në fokus. Sot do shikojmë një prokurori që thotë ne po bëjmë një punë të mirë. Po në të vërtetë, pjesa më e madhe e prokurorëve pranë SPAK nuk ka një ekspertizë të akumuluar në kohë në lidhje me çështje karakterit administrativ. Po i paraqyqojnë? Askush prej tyre nuk ka një ekspertizë që të kuptojë mirë çështjen e shpërdorimit të detyrës, çështjen e abuzimit, e korrupsionit pasiv, korrupsionit aktiv. Çdo të ekspertizë do t'i sheu, domethënë një urit të posaçme, një urit të posaçme në lidhje me koncesionin, e shihni nga proceset. Nga proceset. E shihni nga proceset. Çfarë është procedura? Apo e dini parimisht që ata nuk kanë një uri për këto. Ne kemi rastin e Berisës në Maltese. Okej. Është një rast fare i pastër që të identifikosh dhe të procedosh një person për 206 jetën, është krejtësisht absurde kur personi nuk është në detyrë.